Shkurt, shqip, ata që e votojnë këtë ish opozit, ata nuk janë nuk ja dunë të mirën këtij vani. Këta e kanë shkatrua Kosovën. Këta e kanë shkatrua Kosovën, e kanë uzurpua, kanë dhonë tokë Malit Zi, Maqedonisë, në veri, veriu ka qenë, qysh me thonë, thuja e Serbisë deri sa erdh VV-ja. Kjo, partit ish opozitare, mbi 60 herë bllokun, mbi 60 herë nuk e votun qeverin Kurti. Merre me men, 4 vota ju dashin qeverisë Kurti, 4 partitë opozitare nuk kenë gjendje me dhonë ka një votë. Kurse këto të katërtat nuk i kishin votat. Merre me men nuk e votun as buxhetin këto partit ish opozitare, nuk e votun as buxhetin për RTK-n, as marrëveshjet ndërkombëtare. Këta kanë qenë dhe mbeten bllokues.